Jemi me Gjetan Ketën, i cili ka vendosur faktikisht familja Keta për së dyti herë të nderoj Tetovën në mbrëmjen e spektaklin e 12 boksit në 27 kori këtu në sheshin e Tetovës. Do të zihet apo do të boksoj Gjetan Keta. Gjetan, para se të nisim me një pyetje, unë të falenderoj që thjesht po na jep të kënaqësi të kemi në sheshin Ilirida në Tetovë. Faleminderit dhe juve për mosnësi që marr pjesë në Tetovë për herë të parë këtu që ndeshëm. Edhe kam bërë një pushim të gjatë tani që para koronës dhe të kthehem përsëri në Tetovë që të ndeshëm me gjithë në ring. Vllai Feriti boksoi në Tetovë në 28 nëntor, ishte një natë e bukur, por në palestër. Besoj që i ke ndjekur spektaklet e Halim Abazit që organizon tashmë të njohura në sheshin e Tetovës, të jep një tjetër entuziazëm fakti që do jesh në skenë të hapur këtë. Tani unë këtë gjëra jam mësuar, se kam bërë edhe në Dibër dhe në arena të mëdha, edhe më gëzon më shumë sepse do bëhet në sheshin. Edhe në shesh jashtë e kanë mundësi çdo kush të shikojë ndeshin, edhe kjo për mua është kënaqësi, edhe më jep më shumë motivim që të jem sa më suksesshëm më natë. Kishe një meç të anuluar në Gjermani dhe të pret një tjetër në shtator me Kismet, shtator tetor. Pse vendoset të vish në Tetovë? Po, unë në fakt do bëja ndeshje në Qershor, në Gjermani, dhe ushty, si që thash. Por, kjo një mundësi ma dha Alim dhe e falenderoj, dhe më tha që do që ndeshje në Tetovë dhe nuk mund të thoje jo, që të ndeshje në troje shqiptare. Dhe për mu që e kënaqësi dhe ta esë në padurim atë ditë, që atë ditë në gjithë në ringë. Po si përcirur më shumë publik, përcirur më shumë njerëz të vinë. Çka mund të presim në atë natë? Do jetë zakonisht ka meçe dhe ka pak meçe më të forta. Çka presim nga Gjetani? Unë gjithmonë ndroj spektakël, njerëz dhe fansa dhe bashkëtetarë të mi e dinë këtë pjesë dhe unë i falenderoj për mbështetjen gjithmonë që më kanë bërë dhe shpresoj që atë natë do jenë pjesë e imja dhe do të nderoj. Do të rrasim sa më shumë njerëz? Patjetër që ju uroj që gjithë vinë të mbështesin. Edhe në Tetovën e bukur të Iliridës të gëzojmë një fitore të madhe. Në 27 korrik në sheshin Iliridën në Tetovë, mes tjerash kemi edhe Gjetan Ketër. Mos harroni, ju presim të vini.